Sëmundja me një emër çuditshëm, duar, këmbë dhe gojë, që ngatërohet me linë e dhënëve. Të paktën ti e kupton se ku prekesh. Po. Në këto 3 vende me kujdes, pikërisht për këtë sëmundje që zorë se e kemi dëgjuar, rrallë e kemi dëgjuar të paktën, do të flasim me mjekun infeksionist Plumbi Pero. Mirëmëngjes, mirëserve. Mirëmëngjes, kënaqësi që jeni sot këtu. Faleminderit që e pranove ftesën, po ç'është kjo sëmundje njëherë? Kjo është një sëmundje virale, është bërë pak mediatike kohët e fundit, pasi neve kemi mjaft raste me frutha aktualisht në klinikat tona, qoftë në pediatri, qoftë në shërbim në sëmundjeve infektive për të rriturit, dhe ka dalë, se të thuash, jo vetëm në telegu mediatik, po e kemi të prezent edhe neve në praktikën e përditshme klinike, si një sëmundje që shpesh mund të ngatërohet apo mund të kejt diagnostikohet me fruthin apo dhe me varicelen. Ndërkohë në varicela apo lija e dhënëve, si që pak më pare thatë juve, janë 2 sëmundje që shpesh kejt diagnostikohen apo ngatërohen me njëra tjetrën në gjuhën e përditshme popullore. Të trija janë me natyrë virale, pra janë sëmundje me natyrë virale, shkaktohen nga viruset, ndërkohë që virusi i varicelës dhe virusi i fruthit janë viruse krejt të ndryshme nga viruset e sëmundjes që ju sa po përmendët, që për arsye se njëkohësisht prek 3 organe, prek gojen, prek duart dhe këmbët, quhet ndryshe edhe sëmundja e gojë, duar dhe këmbëve, apo në termat angleze, mouth, hand and foot disease. Juve po shikoni ndërkohë në ekran disa... Shfaqen pika të kuqe? Është një sëmundje, ju thash, me natyrë virale, viruset që shkaktojnë më shpesh, është një grup i madh virusësh, rreth 75 viruse në këtë grupin e madh të këtyre viruseve që shkaktojnë këtë lloj sëmundjesh. Midis tyre është dhe virusi i poliomelitit, që është një sëmundje shumë e rëndë, por për cilën e kemi vaksinë, ndërkohë që këto janë disa viruse të tjera, koksake i quajmë neve, ja një rast tjetër tipik, dhe enteroviruse që e shkaktojnë këtë lloj sëmundje. Sa zgjatë periudha kjo? Ajo që e bën shumë interesante në kohën e tanishme është fakti, këtu kemi të bëjmë me fruth, është fakti që mund ta... Se këtu do ndalosh, ku e dallove ti që është fruth, ajo se unë e nga sta mora, unë e di. Po sepse duar këmbë gojë, ishte kurriz. Është, sa po ta bëri kolegja, diferencimin. Pra, në rastin e fruthit dhe varicelës, egzantema është një egzantema... Që s'është li, për shembull? Fruthit dhe varicela, fruthi është fruth, varicela është edhe li, në gjuhën popullore. Kjo është aftësia e klinicistit të dalloj nga elementit që shfaqe, po të 3 sëmundjet kanë egzantem, të 3 shkaktojnë nga viruse, të 3 fillojnë si grip, pra janë sëmundje grip ngjasuese. Kur them grip ngjasuese, me shenja, temperaturë, me shenja tipike të një gripi të zakonshëm, me temperaturë, dhimbje koke, dhimbje fyti, koll, dhimbje gjoksi, dobësi, djers, shpesh anoreksi, në herë të përzjera, të vjella, sepse rruga e marrjes së virusit nga goja, përgjithsisht në fillim, ja këtu kemi një, këtu është prap fruth, në rastin parë ishte ajo sëmundja e gojës, duarve dhe këmbëve. Pra, të 3 sëmundjet shkaktojnë nga një virus, të 3 fillojnë si grip, por i diferencon egzantema, ndërkohë që sëmundja e gojës, duarve dhe këmbëve ka dhe enantema, të njollat e brendshme në gojë, një lloj siç ka dhe fruthi, ndaj dhe kolegët e mi kanë kërkuar të diferencohet në këtë kohë, por unë do të mendoja që më e rëndësishme se sa kush e shkakton, si shkaktohet dhe diagnoza që është kryesisht diagnozë klinike dhe laboratorike apo serologjike, unë do të dëshiroja të vija në duke një problem të përbashkët. Së pari, përgjithsisht janë sëmundje që kalojnë lehtë. Sëmundja shkaktuar nga enteroviruset, 90-95% e rasteve të prekura nga këto viruse kalojnë pa shenja klinike, ose me temperaturë subfebrile, me 2-3 ditë një kohë. Nga se merren, nuk lahemi, është higjiena problemi kryesor? Përgjithsisht transmetohen nga një i prekur tek një i shëndosh përmes spërklave të mbështymës apo ujrave të kontaminuara, sepse këto lloj virusesh
vendose në orofarinx, aty shumëzohen, qarkullojnë me gjakun, ose vendose në traktin gastrointestinal, aty shumëzohen edhe qarkullojnë, hyjnë në qarkullim në organizm, por mund të eliminohen edhe me feqe. Pra, një ujë kontaminuar, neve na bën të mundur që ta marrim këtë virus. Një mjedis i papastruar, duart papastruara, teshtima, kolla mbi tavolinë, spërklat, vëm duart, të çojmë të goja, çojmë të hunda, mund ta marrim. Merret një lloj siç mund të merret edhe gripi. Por kur ju thash që karakteristikat të përbashkëta janë shkaktohen nga viruse, e para, së dyti fillojnë edhe ngjasojnë shumë me gripin, i diferencon egzantema dhe ecuria. Ajo që dua të sjell në vëmendje është që nuk duhet t'i marrim kaq lehtë, qoftë fruthin, qoftë varicelen, qoftë sëmundjen e gojës, të duarve dhe të këmbëve, sepse viruset, pavarësisht se shumëzohen në portën e hyrjes, që janë rrugët e sipërme të poshtme të frymarrjes, që të treja ruajnë mundësinë e dhënies së komplikacioneve. Pra, mund të jenë dhe të rrezikshme për jetën? Pa diskutim që janë edhe të rrezikshme për jetën. Komplikacionet e tyre janë mjaft të rralla, tek enteroviruset llogaritet që rreth 1% e enterovirozave japin komplikacione. Të tipit të llojit? Dhe midis tyre rreth 10% janë të rënda, midis atij 1% dhe 10% janë të rënda, të tipit të encefalitit apo të infeksionit të trurit, që është shumë e rëndë. Të tipit të miokarditit, që është prekje e muskulit të zemrës, që është mjaft e rëndë. Të tipit të pulmonitit, apo të prekjes së mushkërive që jep insuficienca respiratore akute, shumë tipike në frut. Duhet ketë personi i prekur një predispozit përpara apo s'ka rëndësi? Sëmundja e gojës, duarve dhe këmbëve nuk ka vaksinë. Jo, për të bërë të tjetrën, për të bërë... Po, diskutimet janë të shumta. Neve përgjithsisht favorizojnë mosha e vogël, apo mosha shumë e vjetër, personat të cilët mundësia për të në kontakt me virusin e për të krijuar një lloj imuniteti është ka qenë e pakët apo e vogël, persona që her pas here sëmuren, çka do thotë që kanë imunitet të ulët, por mbi të gjitha po ta vësh re hollol, përgjithsisht prek shtresat të varfra, apo si të thuash në thonjza të lodhura, në kuptimin që nuk kanë mundësi ndoshta të mbajnë dhe kushtet e higjienës, pra në një mjedis jo shumë higienik, ku fëmijët apo të rritur nuk mund të lajnë duart shpesh me ujë, me sapun të bolshëm. Pra kujdesi, në pritje ku kujdesi është i vogël dhe imuniteti natyrisht është i vogël. Nëse të prek një herë, mund të riprek sërisht apo jo? Në qoftë se të prek fruthi, nuk smuresh më, se krijon imunitet. Në qoftë se të prek varicela në fëmijëri, në mosha të rritura, shfaq atë që quhet zjarri i natës apo ajo të kuqt e madh. Herpes zoster që i themi neve në gjuhën shkencore apo në gjuhën mjekësore. Ndërkohë që nuk ka statistika të sakta për sëmundjen që sapo shikojmë neve për gojë dhe duar dhe këmbë, e cila mund të përsëritet, çka do të thotë që organizmi nuk krijon një imunitet të mjaftueshëm për të qenë i mbrojtur. Por nuk është sëmundje, do të thosha unë, është një sëmundje për cilën nuk ka mjekime specifike, vetë shërohet në kuadrin e një jave apo të 10 ditëve. Periudha e inkubacionit është e shkurtër, përgjithsisht 3 deri në 10 ditë, dhe pikërisht në këtë periudhë e inkubacionit ku nuk janë shfaqur këto elementet në gojë, në duar dhe në këmbë, sepse janë tipike shfaqje në shput, në pëllëmën e duar dhe në shputet e këmbëve, edhe në gojë. Pra në këtë periudhë është dhe më, si thua, kontagjioz apo më i mundshëm prekja, infektimi i një personi të shëndosh nga një person i prekur apo infektuar. Tani, ky fruthi që për momentin i kemi ende në pediatri dhe në infektiv që në thatë, është normal apo kemi epidemi? Jo, për ta vlerësuar është apo s'është epidemi, janë specialistët epidemiologë që duhet ta përkufizojnë. Në opinionin tim është një epidemi, pavarësisht se jo e për masat të mëdha, por numri i rasteve është relativisht i lartë. Është pak e pasakont për kohën, ëh? Fruthi nuk ka sezonalitet, nuk ka stin, mund të prek gjatë vitit nëse ti je i pa vaksinuar. Por unë gjej rastin që edhe një herë përmes televizionit tuaj t'ju bëj thirrjeve qytetarëve të dëgjojnë më shumë apo të vënë në vesh më shumë fjalën apo fjalët që vijnë nga specialistët. Dhe Instituti i Shëndetit Publik ka së paku 2 vjet
që ka evidentuar që një fashe popullatës, vitet 80-90, vaksinimi nuk ka qenë shumë efikas. Kjo do të thotë që edhe më pas mund të ketë pasur probleme me vaksinimin, këto janë probleme që duhet të analizohen dhe të merren vendime, por nëse një specialist apo një institucion shëndetësor thotë që kjo fashë duhet vaksinuar, njerëzit nuk duhet të jenë skeptik, nuk duhet të neglizhojnë, por duhet të vaksinohen. Fakti që fruthi u rikthye, do thosha unë, në përmasa relativisht të mëdha, do të thotë që një pjesë e mire, po se neve llogarisim një gep ose një boshllik në 5-6%, por po të marrësh ta shumëzosh të 5-6% që me numrin e lindjeve për vit, nuk duhet ishte numri kaq i madh në njësinë e kohës. Çka do të thotë që skema e vaksinimit duhet analizuar me përgjegjësi për të nxjerrë të metat që të mos përsëritet më. Por ajo që është e rëndësishme është që njerëzit duhet ta dëgjojnë fjalën e specialistit dhe të institucioneve respektive për të marrë ato masa që t'i ofron shteti, sepse fruthi vaksinohet dhe të jetën i mbrojtur. Ndërkohë që smundja e gojës duart të këmbë nuk ka vaksin, e si tillë ti duhet të marrësh këto masat e zakonshme që janë larja, higjiena personale apo higjiena e mjedisit, sepse janë smundje që nuk kanë mjekim specifik. Pra ne nuk kemi një antiviral efektiv, qoftë ndaj fruthit, qoftë ndaj varicelles, qoftë ndaj smundjes si sapo përmendëm, që prek apo manifestohet përmes elementeve në gojë, duar dhe këmbë. Ne të falenderojmë, ishte shumë kënaqësi që ishte pjesë në studio. Folim për një smundje që pak e dëgjojnë, po shpesh edhe mund ta ngatrojnë, ajo e duar, këmbë dhe gojë me ato puçrat e vogla. Pak reklam dhe kthehemi të flasim për tjera çështje.